Incidentet në për autobuzë urban dhe rrugët e Shkupit janë të nxitura për qëllime politike. Ky është përfundimi i nxjerr nga kryeministri i Maqedonas Nikola Gruevski në intervistën e fund vitit në televizionin shtetëror Maqedonas. I to se obishtë në uje ku ishto se inficirani o ne që i demagogje. Ata zakonisht janë njerëz të nxitur nga demagogjia e dikujt, që kanë qëllime të pastra individuale politike. Nuk mund të jenë njerëz që janë zgjuar në mëngjes dhe kanë vendosur të sulmojnë autobuz. Ata janë njerëz të cilët më herët dikush i ka motivuar, kanë ndikuar tek ata. Sipas Gruevskit, qeveria e tij po mban llogari dhe për implementimin e detyrimeve të dala nga marrëveshja e Ohrit. Ai vlerëson se kjo marrëveshje është zbatuar në masë të madhe. Shesto pati toj ramkove ndogovo se toku nga në rëzlëshin atë që një otkoj kako sakë. Shpesh kjo marrëveshje korniz interpretohet në mënyrat të ndryshme, ashtu si çdo dikush ta interpretoj, me qëllim që të nxjerrë diçka më shumë ose më pak. Dhe kjo është një prej dobësive, interpretimi. Ne nuk kemi probleme të mëdha, sepse si parti, ashtu si dhe partitë e tjera parlamentare, jemi deklaruar dhe punojmë sinqerisht për implementimin e gjithçka që është në këtë marrëveshje dhe në masë të madhe është implementuar. Gruevski komentoi dhe intervistën e javës së kaluar të liderit të BDI-s Ali Ahmedi. Ai konfirmoi dallimet për të cilat kishte folur Ahmedi, por tha se do të diskutohet rregullisht mes partnerëve të koalicionit. Kryeministri i Maqedonas tha se partia e tij do të shpalos kandidatin e vet presidencial, ndërsa theksoi se nuk janë të fokusuar në zgjedhjet e parakoshme parlamentare bashkë me ato presidenciale. Megjithatë, sipas tij, nëse dikush i kërkon, ata janë të gatshëm.